27, 22, 27, 2 mund ta bëj që në këto momente, d'akord? Rrojt dhe komentin. Po. Po tjetër. Që një rast që qeveria në bazë ati dokumenti që ka mund, qëfar ka bërë dhe si është gënyë qeveria që ka bërë një deklarim shumë të rëmë. Por në qëfëse ja u dërgoj ju dhe ma jepi fjallin që e bëni mediatike, unë ja u dërgoj. Sigurisht, sa po ja u dhamë fjallin, zëtëri? Nuk e di se cila është ideja jote se me qa merim i ne, do më thëmë, po unë të gjëroj të dërgosh. Po, unë do të dërgoj. Dhe ju do të vlerësoni se që është bërë nga qeveria në përmjet ati dokumenti që mos e bëmë e fjallë, po të bëmë në përmjet dokumenta. Si t'ja unis me WhatsApp, më stimë në përmjet. WhatsApp, te ke një ti numër. Te kjo numër. Po, falemderit, jeni ndëruar ditën e mirë. Ditën barë, sotrim, keni mirë. Përshëndesim, ndërkohë, Flavio, por nuk futur Amamburg, nuk bëtë kjo vënda ishë njëri ju më korruptuar, por e ka kapur qik drejtsin, e më e ka kapur drejtsin. Si e ka kapur? Ku e ka kapur? Me dorëm. E vërtet është. Shtriu të në takullat, tak. Tharë se shtriu du ma... Jo, jo. Qëfar korupcionere, galopantore djallë, korupcionere ka, po ku është kjo spaku? Po për këtë policin që ka për në zvarë, ishë presidentin do këtë në dëshkim? Jo, më duket se ka pasur shpërblim. Shpërblim pa tjetër, se nuk dalin kota ta pa marrë. E vërtet është, pa marrë lovet, si shtot të në shoguim. Njëri nga ta, më të zelshmin e kam bërë qikë drejtorë qarku. Por, gjëra modestet, avancimi normali karrierës. Po, pa tjetër. Se kështu në qitet shkallë, shkallë. Ti bërë një gjithë të pabëshme dhe shpërblesh. Rritesh në detyrë. Absolutisht, absolutisht. A të bërë njërë drejtësi në këtë vënd, po këto banda dhe i kapit në njërë kjo spaku. Më stam për këshu pytje, shtashin, na ebni vetëm përgjigje, nuk kemi takat për pytje. Viktori në dhëtë, po qeverisë e Ramës, a mund t'i gjesh në një vënd që s'ka korupcion? Po s'ka. A më duhet këtë në një gjë që funksionon pa korupcion në Shqipëri? A, se tani i t'i Ramë mëndjesun, se është edhe më njësë. E, vërtej, dhe shtikon, 7-52 ora. Na duhet një vënd që s'ka korupcion, ja për shumë, ne kemi Andin që dukë shumë është i korruptuar, ta të gjojmë një atë. Alo, mirë mëngjes, Andin. Ha, mirë mëngjesi, sërrisht. Zonjë, mirë mëngjesi. A ka apo nuk ka korupcion në qeveri apo në shtetë? Gjithandej ka korupcion, për mendimin tim. Ka? Po. Po si është? Ju e keni parë këtë, sepse si është korupcion? Po, e kemi parë, sidomos në shëndetësi. Unë pata rastin më të fundit me mamin tim, që ka nevoj urgjende për një protez në pjesën e gofjes që i tonë mjekët, dhe që është 1600 në radhë, ose duhet paguaj 4000 euro që ta bëj në shtetë. Ju kësë gjodhët? Të spitali ushtarak, ortopedik. Nuk ka nevoj mjeku, emri mjeku, po të spitali ushtarak. Kështu që është gjithandej, dhe për vende pune duhet paguash lek, dhe për sanitare duhet paguash lek. Pra, kaq i trash është... Për mendimin tim po, për mendimin tim po. Është shumë e vështirë të mbijetosh. Sidomos në Tiranë, me çmimet, me gjitha shumë e vështirë. Jeni në punë? Unë jam në punë, jam në të zezë. Njerë, s'ka problem, detajet... Se jam shumë bonë. Jo, falimesh. Detajet mund të mbaj, sepse... Ishte si një kafe shkurtër me dozë realiteti që... Shumë e sinqertë, në fakt. Në soldi me këmë toke, qartë, konqizë, zonja, falenderojim shumë. Ja, Andin, në një nga to intervjusat e rallat hajrit që në siel. Po, qëtua, mo, Flavio? Këta janë hiena të pangopura, për gjdo pun që do bësht të kërkojnë tapin e shpis, për vuaj në kuriz, pas kanë qënë të të përshëm. Pa taj si se kam tapin e shtëpis? Tapin e qëras. Êshtë dhe një problem, që këta nuk japin as lejet. Një gjithë do e lësh atë. E kuptoni se ku jemi ka të ndisur, del një murator, ky rapaj, dhe thot se Shqipëria ka hyrë në mënyrë prepotente në Europë me një ndërhyrje me i salë operacioni. E shikoni sa lartë qëndronë Europa. Marrin vesh muratorët se qa bëdë në mjekësi. Ajo që nuk marrë veshtët është se përse Europianat vinë marrë diplomë falsën në Shqipëri, po ju duen 2-3 diplomë, për shumë për të arritur statuset tjera. Po kemi universitetet shumë të mire, ne prendaj. Të forta. Po, prendaj, po pse kod vinë Europianat të? Ndryqohesh. Po ne mbajemi për arsim. Ja, fshqyqyr tani kemi apë të kolegjin e Europës.
Tani po do i vish. Tani kërcet diploma europiane fytyrës kështu. Ta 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 ta. Ne që jemi këtu vetë si nuk i kemi marr disa diploma, ti kishim, ti bënim pa njëra mbi tjetrën. E iku ajo kohë. Nuk kemi treguar çfarë. Nuk gjetëm patatën. Nuk gjetëm patatën me thes. Sa ash në Elbasan me patate. E vajulliris edhe ai e ka. Edhe vajulliri? Po, tani do filloj të bulmeti se është rritur djathi ka vajtur 15.000 lekë kilograme. Po do po ti çosh dy bekun me direkt diplomë. Po edhe specializim. Edhe master. Shijo, wow. Po doktoratura me çash apo ti çosh direkt gomajin. A lësh aty ta parkosh këtë. Ja, tre kokdhi. Tre kokdhi, tre di. Tre kokdhi. Mirë. Me dhipa. Nderua diplomat, dakord, dakord. Syrip, korupcioni është i gjithë shteti që nga Bashkitë Socialiste deri te pastrusja presidentit, që nga Safet Gjici deri te ky fundi që ke shkuar nuk punon në shtet. E do shtetin, por nuk punon në shtet, kështu që nuk ka përmendim emrin. Mirëmëngjes Flavi dhe Ola, nuk ka korrupsion qeveria, korrupsioni ka ngrënë qeverinë. Pra është korrupsioni që na udhëheq, jo qeveria. E korruptuar. Tani, kështu si çka ardhur puna? Pyetja retorike kjo për korrupsion nuk është retorike, duhet ta kuptojmë çfarë niveli është. Të thuash që nuk ka, duhet të pranojmë që nuk jetojmë në Shqipëri, por në Zvicër. Ose të pranojmë që dielli lind nga perëndimi. Një herë në fotot që hedh bashkia. Ja, një moment, Flavio. Sa të qartësohemi. Pyet një sekondë. Këtu jemi, okay. Hajde regjia, vazhdo, s'ka që me planin ku ishe. Faleminderit. Alamet të çaktuar. Ndërkohë, në një foto të bashkisë, dielli lind nga veri. E kishim regjinë që kështu të orari byreku, pas kanë ardhur byreqet e ngrohta. Dakord, vazhdojmë me të tjerë. Më kënaqë të sondazhet e Nicole Lesit. Kamala në përsi thellën dhe Trumpit. Kamala merë presidencen. E mori Kamala. Lezohet koha jo në 2024, më se a fut kot. Jo, për lezohet Hylli i dritës. Tash shumë demode. Kemi handin e? Kemi prapë handin? Duke se kemi handin. Se duke të marrë të veqen ka ma... Po, se ditë tërë se... Zotri, si me ndoni ju, si ju a merë mëndja, a ka apo nuk ka korupcion në shtetë apo në qeveri? Korupcion në shtetë, në qeveri që fillosht të i vogli, deri taj tri ministri. Po e ke parë ti korupcionës, ajo nuk duket. Ajo se pranoni e? Duket, që djesa më vjetë mu, taksat e mija nuk më shërbën muaj. Mërë taksat dhe nuk më shërbën. Që shërbimi kërkom populli nga qeveria? Shërbimi në kërkoj gjitha që më të kërkoj mu. Si të fillësht të pastrimi, të dhejt shkollet më dhe orë, të spitali, të shkolla, të policia. Nuk e kemi këtë shërbimin e vetë pak në këtë spitali? Asë një mënyrë, vetëm shtjelim të më të venë fitë dhe të nëzirë fare. Ju jeni pensionist? Ha? Ju jeni... Ja. Jeni në punë? Punë. Mirë me rrugët kështu? Me rrugët, mirë nuk ashtë, po nga të fares, pa punë. Atër, nga 1 deri tek 10, sa është eksistent korupcioni në qeveri? Nga 1 deri tek 10? Po, 10 fare. 10 fare? Po. Dakor. E kuptoj. Faleminderit. Andi të shoh që i tronditur nga përgjigjet e qytetarëve. Ja morë dash. U po luftoj se që di mua që asoj aty, un pas probleme dhe nuk zgjidhet asnjë problem. Shko te spitali, do lek. Shko te qeveria, do lek. Nuk ti hapin ato rrugë të vetë, ja ti tash ti ç'ti bën. A tani zgjidhe kjo muhabet? Nuk, për mua nuk ka zgjidhje fare. Un aty jam me dokumenta në xhep, jam me letra në xhep, ja ti po shkoj te spitali nuk ti pas një lloj përgjigje. Ja, për e kam letra të gjithë. A, më kuptonë, që di mujë. Jo, më staj të regullë, nuk e dyshe. Letra të gjithë, në raporte me gjitha, spitali nuk t'ja përgjigje, policia nuk t'ja përgjigje, asë një. Falenderit, zëtërin. Ju falenderit shumë. A, dhe ta shumë. Dhe dore. Dhe dore, pa tjetë. Në rëmë edhe me mjetë, atë. Në dukët. Dakord, dakord, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Korrupsioni është kur të vjedhin me stil, Lola. Shtatishti. Atje vjedhet hapur fare. Këto mesazhet me prefikset huaja janë shumë kështu agresive. Nëse nuk vjedh, nuk e vënd në ministrinë e Ramës. Pa ata i gjykojnë më ftohtë, Flavio, se na shohin nga jashtë. Si hoqën ministrin e financave për 2 javë, se s'e sfirmoste nga këto rrugë kështu. E po sfirmoste ai se. Si ne e dinte që mund të vinte pas. Për 2 javë bën ministër. Për 2 javë shijoj të paktën postin si ministër. Po, emrin do. Në pleqëri do thotë kam qenë ministër financave. Dikur.
i shtetit. Për dy javë. Dhe su korruptova, se se lan, domethënë. Domethënë spranoi, t'ja njohim atë merit, nuk e hëngri atë firmën edhe. Bravo. Jo, jo, është për të përgëzuar. Po pse mos ta përgëzoj? Të paktën dy javë Berishës. Korrupsionin e bën Ilir Meta dhe Berisha. Pa, pa. Zoti Meta nga atje ku është dhe zoti Berisha. Nga shtëpia. Po këta i bën. Dhe këta nuk i lë Rama pastaj. Dhe ata që zhvasin, këta ja merr Rama. Më shumë i kërkon Veliet, si kjo ka lek më shumë. Por fajn e ka Saliu. Gjithmonë. Po më shumë nga Saliu e ka Meta. Po se ky i dha pushtetin Ramës 2013. Ishte një çik labirinti vërtet ishte. Kështu e till. Megjithatë ne vazhdojmë telefonata në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. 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 Është në lidhje me korrupsionin. Ne korrupsionin e ndeshim në çdo akt, e do. E mos e bëni kaq keq. Se ai e shtruar të mkrysh në Shqipëri, ne e vëmë rri për të mos i në pensionet të jetën. Por në qoftë se nuk do japësh një parë shfeti, do rri për ditën e pensionit. Ose do të kërkosh për ta marrë. Kjo është shumë e thjeshta. Domethënë kur arrin tek të pensionisti, mendojnë në të gjitha dikastiret e tjera pasaj që bëhet në Shqipëri. Dhe në qofë se politikanët tanë, ose ku gjitha ta që mere me politikë, në përgjithi gjitha ta që mere me politikë, nuk do të bënin korupcion, nuk do ishin ka këtë pasur. Se ka një disident të matë nërmjet popullit të thjesht, që jeton me djerës. Kështu që e kjo është e dukshme në Shqipëri. Si mund të themi një që nuk ka korupcion? Kjo ne kemi bërë dokumentat për të marë pronën që kemi vite të tëra që bredhim në përgjukata dhe nuk ka, dhe këta nga ben, të marin gjithë shatin dhe nga indërtojnë resorten. Kësh korupcion kë? Pak. Në, jo, është shumë kë korupcioni. Ose në shëndetësi, për shembull, do shkosh është në shëndetësi, kemi provuar vetë, kemi qenë në spitale, nuk të tapë një ku me dorë, në qëpë se ti nuk do t'i vesh lekët. Me që marë kuptove nga shëndetësia, po si u liruan këto kasapët e onkologjikut të gjithë? Vërtet. Po, janë rikthyer në punë. Vërtet. Janë të lidhur ata me njëri tjetrin, dhe ata vetë kanë bërë korrupsion, korrupsioni është nga lart, pastaj dhe sot. Dhe korrupsioni është te i shtruar këm kryshën si prisë, sepse ne nuk jemi shtetë demokratik, ne dhe atë pak frymë demokratike që u vu, atë po kërkojmë të shuajmë. Kështu që më vjen keq që juve mund të bëni çdo gjë, por korrupsioni këtu është aq i ngulitur sa në shëndetësi është shumë, edhe në përshkolla është shumë. Ku nxënë si kjo është, për këtë më vjen shumë keq, ku nxënë si kjo është shumë i miri, i kërkohet më shumë dhe nuk i vjet nota ta marrë siç duhet. Në vërtet. Edhe mora ai që nuk ka, edhe më ka bërë përshtypje më një për mi, po e tregoj këtu para jut, i cili mësonte dhe i thoshte tjetrit, mëson koti, unë kam paran, unë do vetëm fakultetin më të mirë, do jem në punën më të mirë. Në qak. E kuptuan që kjo është e shtrirë ku do të neve dhe si ka mund të nxënë si fillore si është me nota të urte ku mbaron gjimnazin, sidomos në gjimnaze, korrupsioni është këmbë kryq. Në studet janë të lidhur pas asaj shitjes të notës, në gjimnaze. Sa na bën të bën përshtypje që në që nuk e ka parë kur vjetër me ty në sistemin 9-vjeçar, me gjimnaz deli shkëllqyre në vjeta. Kjo është alarmante. Dhe kjo për e detyron brizin e ri të largohet. Normalisht, edhe mbi gjithë të humbin atë dëshirën për të jetuar. Po unë nuk kupton një gjë, se si ky popull nuk e kupton, por vazhdon me këtë rrugë. Nuk e kupton se gjithë kjo bëhet në kërkim të popullit. Sigurisht. Dakor, zë faleminderit. Ignoranti dhe është me e keqa që pasurohet ignoranti, që s'di të lidhi dy fjalë, se shikoj me parlament, një parlament shalatan. Dakor, zë faleminderit, të përshëndesim zonjën, kalojmë tek një zotëri tani, Andi Labuti është live, i papërmbajtshëm. Andi sot që nka? I papërmbajtshëm. Po Andi. Në form, në form. Faleminderit. Zotëri, a ka apo nuk ka korrupsion në shtet apo në qeveri? Sigurisht që korrupsioni është evident në çdo qeveri, jo vetëm në këtë qeveri. Korrupsion ka në Amerikë, jo në Shqipëri që nuk diskutohet, po thuj se jemi të fundit. Problemi është si të luftojmë korrupsionin. Problemi është si të luftojmë njerëzit që vetëm e gryn ekonominë shqiptare.
Kjo është detyra e qeverisë. E ne nuk jemi të fundit, ne i bie jemi të parët. Dhe duhet, jo, s'është vërtet që jemi të parë, se nuk e kemi luftuar korrupsionin aq sa duhet ta luftojmë. Korrupsion. Po qeveria e luftoi korrupsion. Ne parë jemi sigurisht jemi të parë ne për atë punë, po si duhet ta luftojmë? Edhe detyra e qeverisë kjo është ta luftoj deri në atë shkallë që është e mundur sigurisht. Po, i bie që qeveria të luftojë vetvetëm nëse qeveria është e korruptuar. Nëse është e korruptuar atë e din organet kompetente, prokuroria e gjykata. Nëse është e korruptuar, pse jo? Edhe vetveten duhet korrigjojë njeriu. Nuk është risi, diçka e re. Njerëzit korrigjojnë veten kur bëjnë gabime. Shumë bukur, aty rri mos luj, po gjykatat janë të korruptuar apo jo? Mund të ketë edhe njerëz të korruptuar në gjykatë sigurisht. Absolutisht nuk diskutohet. Po ka edhe njerëz që e bëjnë detyrën në mënyrë të jashtëzakonshme. Mbajnë punë këto njerëz të jashtëzakonshëm në gjykatën. Zakonisht u prishin punë këto njerëzit që janë të drejtë dhe të saktë edhe ashtu sepse si duhet kanë një vit tjetër këto të nëndhëshme, por problemi është që ato të mirët nuk parajdoj njerëj. Po gjithsesi ato e bëjnë punën e vet. Në mënyrë absolute e bëjnë punën e vet, por po t'i lejosh prokurorin, gjykatën, t'jenë pa varur, të bëjmë punën e vetë, korrigjohet edhe qeveria, edhe kuadrot, edhe institucionet, edhe gjithë. Kuadrot, aha. Po t'i lejosh, kuptohet e. Unë ju falenderoj shumë. Po. Ju lutem. Edhe ditë mbarë, zotres. Andi, rregullove vetën, korrigjove vetën. Të sigurisht kjo nuk do ndodhi. Në mëngjes ka evoluar gjëja para 12 vjetësh kishte mitmarrje dhe korrupsion. Tani është shtuar grabitja, është hequr mitmarrja, është zëvendësuar me kafe. Tani deri në 100.000 lekë quhet kafe, deri në 50 milion euro e quhen korrupsion dhe grabitje mbi 50 milion euro. Për shembull, ai sekondo sqaruar pak ka historia, ndaj nuk po e përcjell të plot se duhen ca detaje të qarta. Viktori na thot sërish, po si ka mundësi që telefonuesi tek raporti duhet deklarojnë duhet të deklarojnë se janë të majtë për të telefonuar. Po çam duhet mua? Se kemi tentuar ndonjëherë të telefonojmë atje dhe pse duhet të na bëhet vonë për shkakun? Se çfarë bëjnë këto raporti? Çefi tyre. Vazhdojmë me telefonat tjetër. Ne kemi këta që na marrin ne. Që nuk i pyesim çfarë jep, pse i jep. Si e ka? Vetëm opinionin. Alo, mirëmëngjes. Buongiorno, mirëmëngjes. Buongiorno, signori. Si ka mundësi që ka korrupsion në Shqipëri? Nuk e di kur, pra, nuk e di marë. Kur një pastruse gjenë një tubo 500.000 euro, a ma shpjegon do të... Ta për shpinë dzidza jo, nuk ka. Kur, pa jo pastruje shpinë dhe gjedi vetëm të tubi, të tubi gjedi 500.000 euro, një drejtoresh. Po. Imagino një zvëns minister, imagino një minister, imagino një antar biros politike të Ramës. Po. Se sa kam bërë. Alfred Peza, me sa kujtoj unë, para një disa vitesh, nuk ishte ngrën bukë për të kursuar 1 milion euro. Nuk ishte ngrën bukë. Gjithë rogën e kështë përdoru vetëm për të mbledhur, base të kujtojt kjo gjë. Po. E, Alfred Peza një. Shalci, ju nuk jini specialist. Specialist jemi ne, do vjedhim e lezet. Po. Nuk do vjedhim si ka. Edhe i bërë jam 3-4 milion euro. Dhe Shalci, nuk e disa kam bërë. Po. E, po, sepse këta ka në një gjëtë mirë, tani, këta pusin, i bëjnë ato manovrimet me gratë, pusin gratë për të vjedhur. Vetë, nuk tali në vjetë. Nuk ja bën zemra të vjedhin vjetë. Po, se s'ka mburëri. Që ka në martu gjithë në familje këshu të mirë, alla. Po, s'ka mburëri, pra, ka më gratë për para, e thonë, vjedhë ju, se më mbulojmë ne. E imagino të ose ku ka rritu vendi. Aty duhet një revolucion, revolucion që të marim... Unë them, ti mbyllim këto shoqatat e grave, këto ojo fëtë. Jo, të mbyllim, në ratë parë duhet mbyllim ato shoqatat e tjerane, ato... Ato duhet mbyllim e ju staja... Ato pika, e kupton... Ato duhet mbyllim e ju staja tjeta që se... E mori seriosisht e... Përshëndes, miru pashë. Të përshëndes, miru pashë. Mirë mëngjes, mi afton të jedhim një sy dhe të shojmë që për vjedhje janë 90% e rilindasve në Burg, ndjeke penale me zëvëndës kryeministër, minister, nga Tahiri, kryetar bashkie, me këto 5 drejtorat, edhe 12 tjerët, të korruptuarit si me Gonigari. Me i fjalë nuk di se a ka të pa korruptuar në këtë qeveri të rilindasve. Është vështirë gjesh të pa korruptuar. Po do ketë, po kushe diku janë për momente. Po do jetë, mund të jetë me leje. Po, se bënë edhe pushime, se nuk u dalim pushime zyrtare. Ola nuk do të besohet, por Andi është gati. Sërish? Sërish. Ore Andi po, s'më le rralë sot, more Andi. Mbao, ore Andi, mbao.
A, prit, se që nga në biset serioze. Në qeveri. Unë duhet jenë vetë në ta instanë, unë pa i pa vetë me sytë e mi, nuk mundesh me folë, kur. Mm. Por, si ne, si popull, jashtë, për gjithë thëjmë vjedhin. Shkurt. Tani, kush vjedh, populli apo qeveria? Po të shi, në qose vjedh qeveria, vjedh popull, në qose vjedh populli, vjedh dhe qeveria, janë bashkë. Po, që në hajdu të në dhe? Po, gjithë, Marina. Po. Ko të që shkash do jepsh? Po mje, ke kjo kazani edhe mua më fut? Po, dhe ti në është ta ke pas në i rast. Ku di unë? Më shkon vjetë jo. O, hajdut! Po, Randi! Ando, ke i qik qere kështu të sigur? Jo, unë se kisha besuar në fakt, po. Si te grupi Alibabës. Qa hajduti pas kom qenë dhe se kom dit. Po, ne lam hej ju, hajduten. Qo është, nuk ndije, nuk dukesh, po. Këta që s'ta japim për shtypjen e në më kejsh, kështu thonë. Ta që s'bje në sy, janë në më... Kur mbarosh në teren Andi, ka lojë qikë në zyrët. Dijon, e ke një mesaj gati, ha? Jo, jo, të lutëm, vazhdo. Se do, shkoj pak ta emigrantët, unë që i kanë këtyrë për herë të dy të shkretët, të shkoj rruga dy fishë për rabë të pika. Autobuzu bën, Unë isëm brëmjën e djeshme nga porti i Shëngjinit, 7 emigrantët e gjadrit më bërin në Brindisit të dashur miqë. 7 emigrantët të cilët u nisën mbrëmjen e djeshme nga porti i Shëngjinit drejt Italisë me një anije të rëz bregdetare italiane kanë bërritur në Brindisi. 4 gjykatëset e departamentit të së drejtës civile të emigracionit në gjykatën e Romës i kanë kërkuar gjykatës europiane të drejtësisë një procedurë të shpejtuar mbi gjykimin e të drejtës së azilantëve në bazë të kriterit vendi sigurt. Kjo procedurë e shpejtuar vendimi mund të kërkojë nga 2 muaj deri në 2 vite kohë. Në pritje të këti gjykimi, emigrantët duhet të shëndrojnë në struktur kampi për azil kërkuesit në Itali. Ndërko, pritet me shumë interes, data 4 djetor 2024, kur gjykata e lartë italiane do t'ja vendimin bi apelimin e qeverisë italiane për mes ministrisë së brendshme dhe ministrit Matteo Piantedosi, ku ndër vendimit të gjykatës së Romës për dërgimin Itali të 12 emigrantëve të zbarkuar në muajnë tetor në vendin tonë të dashurmish. U lodhën. Ka hundë të dolje rruga. Mirë mëgjes, Flavio Dora, po ku ka korupcion, dhe sa deputetet dhe drejtorët jemërën bandat, nuk janë bajnë me bë korupcion. Leke duhet i marrën bandat, e vërtet është dhe kjo më thënë drejtën. Ata duhet i marrën. Mirë mëgjes, sa për tema, këto kanë vjedhur aqë fort, se janë kandidat kryesor për rekord Guinness se kush ka vjedhë më shumë. E mos e ka dhe ca nga Afrika që mund nga i kënë kaluën. Ma një, sa vënde që kanë gjerë rjo, Guinea Ekuatoriale, për shumë. Nuk ka korupcion, por ka plaçkitje dhe KÇK e Ramës ka evoluar në mënyrë çuditshme dhe të shpejtë dhe nga KÇK ka kaluar në TMG. Ku ka kaluar? TMG. Ti majmë gjitha. Jemi përmbyllje, jemi likuidim, madhe likuidohet. Buongiorno, sa për temën korrupsioni madh që nga i gjati, nuk e jo ai se pranon. Ai thot po mgjeti njëri lekët e vet an xhep, un. Po po e tha. E tha prap. E tha. Me burra nëne me Po. Bi në kështu gjërës. Po. Dhëndri i Trumpit duhet me ndërtu një burg në Sazan për gjithë administratën me krye, atë që e dini ju, edhe burra e gra bashkë. Bëjnë dhe qefë si burgu... A, dhëndri i Trumpit... Si burgu e Skobari, do më thëmë. Të ndërtoj... Si la katedral. Jo, mirë ashtu. Flavi, korupcion më duket se bëhet edhe me këta emigrantët që vinë Shëngji, nuk ka mundësi të vijë anije me 8 persona, këtu luhet një kontrabande madhe, duket verifikuar çaj. Më mirë se mund të sjellin tash në i ton kokainë, punë madhe, si i ton është, ça të keqë ka. Mm-hmm. Mbjes korrupcion ka në këtë qeveri, në Porto Romano Ndurrës, ne merr tokat me 5 euro metrin katror, ndërsa për ta shitur të tretëve e bën me çmimin e tregut mbi 50 euro metri katror. Ju uroj punë të mbarë, thotë Zymeri. Falenderojmë shumë dhe ne të urojmë ditë të mbarë. Zymeri, tash çik pas Pas të vodhi shteti jo të ti... Kush do të vjedhi? Të vjedhi i botës? Se prona që është shenjë, vetëm shteti mund të të vjedhi. Absolutisht. Ta merë do të njëri tjetër. Po pa tjetër. Në qofë se do bëjë një garë për korupcion në gjithë botën, kjo qeveri do dilte me medaljari. Po të ishte sport olimpik krefja, mirë do dilni me të ndrejten. Këta korupcionin e kanë si oksigeni, nuk rrojnë do të patën a thot Leo, dhe akort Leo, dhe me që jemi të kë dioksidi karbonit, Andi dhe butit. Andi? Faleminderit, po. Jam me një zotri dhe do japi dhe ajo opinionin e tij. Zotri, a ka apo nuk ka korrupsion në shtet, në qeveri? Thash për ato vetëm nuk kur s'kan çfarë bëjnë. Vetëm kur flen gjumë. Ah, vetëm kur flen gjumë nuk vjedhin. Po sot zbërri drita, turën kush më të marrë më shumë. Ata kujtë se punin për poplin, asnjë.
Os vetëm për vete punë. Dakord, ju thoni që qeveria është e korruptuar, po ku i kanë lëshuar këto tentakulat e tyre që vazhdon të shkoj korupcionin, për shumë në administrata shtetërore, apo? Shkesit këtu, shkesit këtu, shkesit i, këtu i kanë putë ato, se ato pa, i pastrin paret. Na, së një bëjmë dhili këbashkë ato. Po, si s'na linë gjëtë pastrojmë neve të pakën? A i vetë të më përshin? Në gjë. Da këshin pas lënd lirë, të pundëshim qeftar, të ndërtëshim për halë të onë, se da nuk ndërtëm vila. Ndërtëm kur vetëm e bëni një shpi me po të kokën. Vetëm të këshin lënd lirë, asë një gjënë si të kërkëj qeverisë. Se s'na hebë gjënë. A ka shpresë të sheshohet pa korupcionin? Jo. A di që a buna? Si ke i madhi, dhe ke i vogli, me i fjell, o fjell e madhe me e thonë, për me i mirë mrena, me i djek, pas, atëherë pasrohat. Për nëjshë nuk pasrohat. Falemderit. Dakor. Edhe Andi në natyrë shumë sensitive i përjeton shumë deklaratat e qytetarëve. Po, po, e disa ta herë në fakt që e vëre. Ka i përjetim personal, dakor. Më së mërzit, Andi, do rilidhemi. A ka korupcion qeveria? Qeveria Bablokut është kampion e korupcionit dhe a i nisje vetë në rajon, por dhe në Europë më gjërë. Për këtë ka shumë bujtë shumë në gjdo që lizë, që qeverisje qëndrore, asaj lokale, mi aftojnë të kujtojmë, se janë bi 50 miliard e euro të bëra rrushë kumulla në këto 11 vjetë. Ditë në mina, thëta basit. Gjop, nga budgeti shtetit nuk janë 50, po po shkojmë drejt 11-ës. Okay. Se një vit nuk e di pse nuk vodhën dot më shumë se 400 milion euro. Po çfarë? Një vit. Po nga që kishim vjedhë vit para nja 2.1 miliard edhe... E, ju duke ishim pa. Edhe duhet të... Jo, po, desh plagosën në budgetin. Ore, Andi do linjë prapë, shirë si e ka Andi. Ua, Andi, të marrë ta veqen ka i të mërë shumë fare. Është dita sot, është dita, nuk është... Atër, a ka apo nuk ka korupcion në qeveri, në shtetë? Vetëm ato si s'kan lindë. Nuk kanë. Për pëse kështë? Gjithë. Edhe ti, edhe unë? Gjithë. Qa ke, qa, falj, ku ke bërë korupcion të? Ma thuj mu se nuk e thema s'kujt, burash. Po kam bërë, që s'kam bërë? Ku? Ha? Kam hërë tre pjata, jo dy. Kaj shumë? Në kujtë jam qefi, kujtë nuk ja tregove? Tregove familjes. E, qatë, dakor. Shko, me qmime që kanë shkuar, tre pjata janë shumë, plavio, kështu që... Po ta marrësh holë e holë. Sa mesajë që diqme pëshohë, korupcioni këti qeverie nuk madhe dhe nuk pëshohet. Dakord, korupcioni është në shkallë më të lartë, duke filluar kryeministri, ministra, gjdo funksionar që ka diçka ndorë, pa përjashtim vjedhin dhe shpërdorin taksat e shqiptarve dhe prap, thonë fajnë e ka Saliu dhe Meta. Në fakt, Meta e ka fajnë e vërtet se e solin pushtet në 2013. Okej, mi mbjesi si s'pas ka korupcion, dhe gardimi i qeveris ka ardhur nga korupcionin gjithë halkat, dhe dyta pjesë e korupcionit janë të pa aftët e të pandershmit që qeveria i ka punësuar për vota, dhe pjesë e korupcionit është është në fakt, po ta mendosh, po ta mendosh. Ne do vazhdojmë me telefonat, se po të gjojmë vetëm njëri tjetërin. Unë vazhdoj edhe me diçka tjetër, nëse se ke problem të. Ta një djetë që kur prishet motin në Itali, vjen këti nga ne pas taj. Dytë nga dhe. Pas i mbaron në Itali, kështu që të dashërmish. Kujdesu njëse, në Itali është bërë name, ma dhe janë bëllur edhe shkollat dhe universitetet. Ne kemi mëllur shkollat edhe kur ka dje, Lola. Po mirëma, ne jemi të zgjuar vetë, nuk kemi nevojë që të shkojmë në... Lindim me diplomë. E kemi në gjakë, po Flavio. E, vërtetës. Ja, për shumë, shif një me diplomë gazetarie. Ha, prapë. Andi Labuti. Ha? Mos të japim, me ja, s'ka jo, Ola. Të vazhdojmë, ha, faleminderit shumë. Faleminderit. Se meriton, kesh shumë. Rikthehet moti keq në Italinë e Jugut me rreshtje të dendur arshiu, stuhi, rrufe dhe erat forta. Mbrojtja civile ka lëshuar një alarm të kuq për Sicilinë lindore deri në mesnatën e së martës së 12 nëntorit. Mediat italiane raportojnë se autoritetet parashikojnë një skenar rreziku të lartë hidrogeologjik dhe hidraulik, ndërsa shkollat e të gjitha niveleve do të qëndrojnë të mbyllura.
Së bashku me ambientet sportive, varrezat, parshit komunale dhe tregjet. Në Katani është vendosur edhe ndalimi lëvizjes në rrugët komunale për automjete me dy rrota, bicikleta dhe motocikleta. Sipas ekspertëve, zona e paqëndrueshmërisë pranë Sicilisë dhe Sardenjës do të vazhdojë të përcaktojë zhvillimin e stuhive në det, të cilat do të prekin kontinentin duke sjell rreshje lokale intensive. Pritet rreshje të dendura shiu, aktiviteti shpesht elektrik dhe erëra të forta. Sot është e martë nga Entja, nga e premte të dashur miq, llogariteni vetë kohën. Nga e mërkura, thoshtë një skeqë i vjetër. Bëni kujdes. Do shkrim, dakor, të mirëmëngjes Travit i thua ka korrupsion. Qeveria ka bërë ligje të posaçme për të ndërtuar korrupsionin e lishëm në këtë vend, siç është ai. I investitorëve strategjik apo ligji i korporatave, i këpëratave. Nuk e harroj dot atë deklaratë. Sigur ta bëni pyetjen çfarë korrupsioni është ky, galopant apo Flavio, korrupsioni çdo që listë të shtetit dhe administratës plus administrata e pavë dhe ignorante firmosin pa pikë frike për të mbushur me çdo mënyrë xhepat e shefave dhe xhepin e tyre. Okej. Okay. Mëngjes. Ola, një afërmja ime u operua nga zemra dhe djali i vet i tha doktorit faleminderit për operacionin dhe urdhëroi 1000 euro. Ndërsa doktori tha, më fal tha po, është të paktën 2. Falënderime. Jo, po e ka me vlerë ai, e ka përcaktuar limitin. As më shumë, as më pak. Falënderimi 2000 euro. Po. Kur kjo hall 4. Antoni. Po, qartë. Varet nga situata, e kupton, reagimet janë varësisht situatave. Qofse do dalësh me këmbët tuaja nga spitali 5. Edhe 6. Dëgjoj se me këmbët tua është jeta e Flavë, edhe rrumbulla kos një 10, më kupton. Qofse do të kërcesh sërish? Shkon 10. Dakor, ja një që është me këmbët veta Andi Labuti. Ai është gjithmonë me këmbët veta. Është. Po, po. Me të mijat nuk e marr asnjëherë borx. Zotrin, a ka apo nuk ka korrupsion qeveria ose shteti? Si e merr mendje ju? A shon duke se unë nuk merr çaf. Duhet të ketë. Do ketë, duhet të ketë. Po, në qoftë se ka, pse nuk e luftojnë? A, që që ka. Mi që të sësh i bezdicës të të rinë. Duhet të jesh i pështetë, mami, asa e që ka pështetit, do të kesh pështetë sa i, do se që ti afrosh. Ti jesh me një pesh, me që alë këpëtojnë. E që të konkurosh, si boksë. Po mirë, për të pas korrupsion, ka nëse nuk është në qeveri, ku ndonë korrupsion? Adi është... A, nuk është qeveri... Korrupsion e në një... Dakor, dakor. Andi, lërë, zotërin, se nuk të ka me qepë. Ndo të tek parate këto... Ose tek... Jemi për intervista vulletare këtu, Andi... Andi, ndërko që jemi 2000 lekë rovit në lërë, në këtë të fojtë. Dakor. Mos e sikletos. Zëri zotrisë, por a zëri andërën. Dakor. Andi, mos e i dhuno njerëzit të vla. Se ku shifte t'i ku atje dhe se ku shë mërë të menin i ishte mendimet. Kam parë më tolerancë këtë dëshmitarët e jo vajt, Andi. Lëri njerëzit të vazhdojnë ditë në tyre. Ore, Flavio, po i lutem zotit të më marë Edi Rama si pastrus vetëm gjysorën ditë, ja bëjo gjakon dzidz. Lartë dhe ishte. A ka korupcion, ka aq shumë sa edhe lëkurën të arrijepin. Mendoj se kulmi është tek ata naltë më naltë Ortej dhe fap cilësi e parë intelektuale e Ramës, rrofsh. Okay. Gjera të ëmbla janë. Këto pyte pak ambasador Neshën pse Trump telefonoi të parin Vučić dhe atë Ramën që ka shpallë vetën u dheqës së rajonal. Pse në vazhdim foli me Mickovskin, me Tutaqit dhe me Ramën ende jo. E ka qik ciklet punën në Rama, të shistë të mos të lëvizit e fundit. Ska folur akoma me këtë tonë, në? Si ja ka numrin, më. Si ja ka numrin. Ka ndru numër, kjo. Kushe di sa ti është në liste, vjenë si pas si duke të rëndësisë ato, nga Amerika, kështu që... Ba, mos u mërzit, i themi në kryeministri, se do të vira, dhe të... Ma e telefonin hap. A, ba, shabat. Edhe po të morën... Jo, po ka dhe një problem, se ande janë gjeshtur pas ata. E kupton, edhe kam... Nuk e kanë dhirë si duket. Mos fli, ore. Vazhdo me telefonat, alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Heshte, mi. Se ka asë me mua asë. Alo. Urdhra, zotri. Mëngjes. Si u gritë? Fuqishëm, më. Shqyqyë, shdoti. Faleminderit. Atër, ju morën të hepon,
i morën telefon, sepse ka ushtruar djalin në spitalin e Durrësit. Në Durrës? Në Durrës. E kam një vit e gjysmë, një vit e shtatë muaj. Nuk ka ujë të ngrohtë. E kuptoni, për ujë të ngrohtë duhet të marrim nga shtëpia. Alo, më dëgjoni? Po të dëgjoj me vëmendje. Ujë të ngrohtë duhet të marrim nga shtëpia për të larë djalin. Të marr. Ka 3 ditë, kam 3 ditë. Dhe kam shtruar atje. Kjo është, do më thëmë, nuk e di. Nuk po pysë për tjera, do më thëmë. Nuk di që është, për le të tjera, kush nuk pysë për tjera. Pa, ka në katastrofë, mos këtë ujtë grofë. Pediatria e Durrësit. Me qartë. Se këta kanë dhe këshu, se këtër Kaldaja është punësume. Se e kanë me detenim. Ka qasë kanë. Me gjitha të shkuara... Dhe qëjmë një për kuriositet të korespondentën tonë të Durrësit, të shovi një Albana se që bëtë në... Po, po. Mos të bëjë për të bështira, edhe që kujtë ngrotë doja. Ka që ti pjusim. Angela Buti është i papërmbajtë shumë sot. Sot po, e martë, është e martë sot. Atër, unë kam një qifë që jetojnë në Amerika, bëjo. Në Boston. Në Boston, në Boston. Qiko. Boston një është demokrat, po. E kuptoj. E këthyre. Tani, kam një pytje aq të bukur, sa që do duju le pa mund. A ka apo nuk ka korupcion në qeverin shqiptare? Pa tjetër që ka. Pa tjetër. Pa diskutim. Pa diskutim. Kutë veçdorën, ka korupcion. Kutë shkojsh, ka korupcion. Pasaj mu në interesove në lagje për dokumentat e shpisë që e kam shpinë që 1918, e më qitër një më ku ke shpiti, tha? Që s'ke shpiti? Po vetë shkëma me morë, vetëm i vërdatim që jetoj ke ke shpiti. S'ke shpiti, tha? Si më s'pas këm shpiti, dhe shë, e ne këte dorim me morë, dhe që? Kushta ka marë? Si pas atyre? Ja, si mas atyre, nuk e kam unë. Se ka nërrua dresën, e ne më nga të rojshin. Po me thonë fjallin e funit, ta thëshim fillim, që qofin këtë durët, që pa qëtë e në përmonën vërë që i kërë për Amerika, të rjepin mirë. Për zjalli. Për zjalli, pa. Po, gjithoni këtu ju? Po, erdhëm me pushime, se kina njërë. Erdhëm për 2 muaj. Kina njërë. Mali është, jashtë zakonit. Po, këtu i gjithët më jashtë gjullë lekët. E, ta ma. Ne, malin, malin, nuk e di, po, jatove jashtë, ke mal për venit, për njërë dhe tu e. Ke mal për për çdo njeri. Dhe më të randë dhe buti njerë, ja blenë nga Amerika këtu. Nuk bëhet fjallë. Ku fillo, ke i modhe e deri ke i vogjë, bide rëvjetorit, nga i vogjë i modhe është i veka pakur. A ka shpres të shëshohet sa do pa korupcionit këtu të këne? Mjepi shpreso, për mësu i fjallë të mjë më lësë jam gjënof. Jepi në 100 dolarë, shëtë dhe shumë e vogjë, ba. Shpresa e ma gjallë njeri. Jetoj me shpres. Se ju jetoni atje, kurse unë e kom hongër? Po, po, po. Qikota e po bësë qërë. Da shka të qinë qërë. Da shka të qinë qërë duhet. E do atë të qinë qërë andi. Ska që je i lirë tani andi, mund të apishi kamën e zotërin. Se shof që ju vua atyre në bukën trajste. Dakor, Tandi, falimderit, falimderit, pe, sa moment e i turpshëm për televizionin tonë kërë. Aji është, që është e? I tilë është e, si punë, si punëtorë, bashki është. është se që ka i qere, këshu. Sa ta e në të prirë, për. A ta e këshu fare, komplet si politë bashkije. Oke. Juroj shëndet dhe jetë edhe ne. Mendimi im për këtë parti është Berisha, nuk kemi këta halë. Po flasim për korrupsionin të dashurmish. Nuk e kuptoj si nuk përmendet çekapi i pensionistëve që po plotësove moshën 70 vjeç, nuk të takon më me ketçapin, jo çekapin. Të them vërtetë, nuk e kuptoj pse ata po këto mbi 70 duhet të mbarojnë. Pse, do më thonë që nga deri në moshën 70 vjeçare, çekapin. Po 35-70, po. Në 71, ke parasysh kur ishin... Po 71, po kush dhe e të 71.